Mëngjes, mirë se ke ardhur. Mirë se erdhe Rezarta. Mëngjes. Faleminderit, Miss Jojeta. Si jeni sot? Si pëllumba më duket. Si pëllumba, ëh? Po, se po e fundjava. Tani do na thuash pak gjithë të shkëlqim këtë buzëqeshje, kujt ja kushton? Çfarë ka ndodhur? Ndonjë gjë e re, ndonjë fejes, ndonjë njohje? Jo, jo, nuk ka nga këto gjëra. Akoma, nuk kemi nga ato. Se kemi në maj, prill, maj. Në maj. Prill, maj. Po, Rezarta. Kjo është periudha kohore, po theksoj. Po, po, qelin lule. Kuptova. Sa bukur pamja këtu. Po, po. Sa bukur pamja. Po, edhe u shërova pak se kalova gjithë ato ditë. Po. Dhe tani ndiem, thuaj se jam shërova. Ndihesh më mirë? Po, dhe ne gjithmonë kur e kemi shëndetin, dhe jo vetëm shëndetin, çdo gjë nuk e vlerëson. Ku na mungon, atëherë themi ja dim vlerën. Dhe sa drejtë e ke këtu. Dhe vërtet, e vërtet. Është shumë e drejtë për këtë. Kur kalova temperaturën se kalova disa ditë. Por tani na thuaj pak kush të bëri kujdes Rezarta, ai njeriu i padukshëm erdhi, të viziton të shpesh apo? Jo, jo. Jo. Punë grash të dashur miq. Nuk përfshihemi në këtë muhabete. Nuk ta tregon. Ço ç'i ditë ke ti që nuk e ditë ka Rezarta? Un hamënsoj. Po. Rezarta, koha do të jetë e bukur që të dim të pak nëse të sidhemi me njerëzit. Po, koha, sot kemi pak vranësira, por dhe apret një fundjavë shumë e bukur me diell. Do të kemi edhe këtë 10 ditën e parë me shumë diell, por mëngjesit janë pak të ftohta, atëherë marr sot je veshme nga skurtra, po s'ka probleme. Po, po. Të rinj jemi tha durojmë. Pa. Zien gjaku, fit, zien gjaku. Po, faleminderit, ndikimi dhe. Patjetër, po. Mund të vazhdo. Ua. Zjarr. Faleminderit. Një përshëndetje edhe për të gjithë ju teleshikues. Nuk jemi këtu në valët e kanalit të parë televizion shqiptar për të informuar çfarë temperatura, çfarë fenomenes presim sot në vendin tonë Kosovë, por edhe një vështrim të situatës kontinentit evropian, e cila tashmë edhe në këtë pranverë ka një anomali të theksuar dhe pritet të kemi temperatura të larta kryesisht në Europën perëndimore, do të kenë temperatura rekord dhe kjo fal anticiklonit afrikan i cili do të rikthehet sërish duke përfshirë gjithë Europën. Por pjesa e gatishtut të Ballkanit është në ndikimin e masave ajrore relativisht më të freskëta kontinentale, të cilat në shtresat e larta të atmosferës, të cilat kanë sjellë një rënje të temperaturave dhe do të kemi edhe relativisht një sistem me vranësira. Në këto momente kemi një motë kthjellët, mjegullina është kthyer përgjatë luginave të lumenjve në zonën Kuksit, në zonën Gjirokastrës, është tipike në këtë lloj ku kemi këtë lloj formacioni barike. Ndërsa pjesa perëndimore është me kthjellime, por gjatë ditës nuk do të mungojnë vranësira, cila do të shtohen në pjesën e Bregdetit në qytetin e Durrësit dhe në pjesën perëndimore. Më tepër kthjellime do të ketë kryesisht zonat lindore. Temperaturat kanë zbritur sot krahasuar me ditën e djeshme. Në mëngjes ka zbritur ndjeshëm në veri 2 gradë në zonën e Korçës, por edhe në zonat e thella në skajet verior ka zbritur termometri edhe 0 gradë deri në 10 gradë në Bregdet. Gjatë drekës do të kemi rritje graduale, por mbetemi në temperatura relativisht në normën e muajt të prill, pra parashikohet zonat malore sot të regjistrohen vlera kryesisht deri në pra do të kemi një diferenc deri në 18-20 gradë, 22-23 gradë do të jetë pjesa perëndimore. Edhe era do të jetë me intensitet më të ulët, por një herë me freskët veri perëndimore dhe dallëzimi do të jetë i qetë 3 deri në 4 ballë. Edhe në Kosovë kemi hyrin e këtyre masave ajrore më të freskëta kontinentale, të thata, të cilat do të kushtëzojnë një motë me mjegull, mjegullin dhe kthjellime gjatë drekës. Temperaturat në Kosovë kanë zbritur ndjeshëm në mëngjes 2 gradë deri në 5 gradë gjatë drekës. Do të ketë një rritje krahasuar me ditën e djeshme, do të jetë rreth 19 gradë. Dita e nesërme, pra mbetemi në të njëjtat kushte atmosferike, po gradualisht do të themi ditë pas dite pritet të avancojë sërish ky i nxehti nga pjesa e Afrikës, nga e cila do të afrohet drejt mesdhelut, por edhe nesër mëngjesi do të jetë i ftohtë pasi janë prezente rrymat ajrore më kontinentale të thata, të cilat do të na kushtojnë një motë të kthjellët dhe në ndimon dhe grafika, thuaj se gjatë gjithë dita do jetë me kthjellime, vranësia do të mbeten të pak të tërë pasershme kryesisht për gjatë vijës bregdetare, pjesa tjetër do të jetë me kthjellime, por temperaturat edhe nesër, siç e thoj, mëngjesi do të mbeten më të ulta, dhe gjatë drekës në ekstremet e tyre mbeten rreth 23 gradë në pjesën perëndimore, por
veri i vendit, mëngjesi edhe mbrëmja mbetet relativisht me freskët. Por dua ta theksoj sërish, do të jemi pra edhe në të 10 ditëshin e parë, temperaturat janë mbi normën e periudhës dhe duket se atmosfera çdo vit dhe çdo është nxehet dhe temi dhe temperaturat janë më të larta. Dhe me një munges të theksuar të reshjeve të shiut dhe të borës, kryesisht që duhet ishin ende prezente edhe pse jemi në muajin prill, por do të shohim në mesin e prillit do të kemi ndryshime. Deri atëherë ta shijojmë këto ditët me diell sigurisht. Do presim për të parë. Do presim, por do ndryshoj, do të rikthehen reshjet dhe temperaturat më të ulta pasi janë jemi vërtet në një klim, një anomali të cilën do ta përjetojë gjithë Europa. Mirë. E rëndësishme është që fundjava do të jetë mirë. Rezarda, nuk dim si të falenderojmë për këtë lajmin e mirë të fundjavës. Pa, se ne sikur jetojmë vetëm për fundjavën. Dhe me të drejtë, besoj se... Me shumë të drejtë. Se të relaksojmë pak. Sigurisht, të mos pjesa jo që njemi herë dhe mëngjesë, sepse dim herën, barëm herët, por kostu është me lartë. Sigurisht. Kostu është me lartë. Kështu që fundjavën, ja u kam shpresoj që mos ndryshojnë modele, por deri tani duke që jemi në një fundjavë me diell dhe ngrohtë. Ne të falenderojmë shumë për gjithë informacionin që ndave sot me ne. Faleminderit juve, ditë të mbarë, vazhdim të mbarë, qëndroni me emisionin Mirëmëngjes Shqipëri. Ka shumë gjëra të bukura sot, nuk ju gënjej. Përsëritim kolegen tonë Rezardën që sigurisht është gatshme në këtë orë të parë të mëngjesit t'i japë gjithë informacionin e dur, por mbi të gjitha edhe të saktë për sa i përket parashikimit të motit, kohon që ju të dini se do të jetë gjatë ditës tuaj, por sigurisht edhe gjatë javës. Megjithatë,